Pas 2 javësh, Partia Demokratike mobilizoi sërish mbështetësit e saj në një protestë ku po kërkon sërish dorëheqjen e kryeministrit, pas akuzave të ngritura nga SPAK ndaj zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Demokratët u shfaqën sërish të shumtë në numër, ndërsa protesta ka pasur përplasje, ku në fund të fjalës së kryetarit Sali Berisha u hodhën bomba molotov dhe mjete piroteknike drejt kryeministrisë dhe forcave të rendit. Policia është përgjigjur me gaz lotësielës dhe topa uji, ndërkohë përplasja më e fortë ose një ndër tyre u shënua para parlamentit, ndërsa më pas policia ka arritur të shpërndaj disa prej turmave të protestuesve drejt selisë Partisë Demokratike. Sonte në trialog do të flasim për këtë temë, sigurisht është aktualiteti i ditës, ne do të kemi komunikime drejt për drejt edhe nga tereni që presim të kemi moment pas momenti, do duhet na bashkohet dhe nënkryetari i Partisë Demokratike zoti Luciano Boçi, por në një oftim të minutave të fundit na thotë që është ende i angazhuar, meqense protesta nuk është shpërndar tërësisht, një pjesë e turmave të protestuesve po rezistojnë ende para parlamentit dhe aty ka disa përplasje me forcat e rendit, ndërkohë që një pjesë e lidershipit Partisë Demokratike me në krye zotin Berisha janë rikthyer në Selinë po PD-s dhe me gjas po vazhdojnë aty ende diskutimet. Nëse do të ketë vendimarrje apo hapa të tjerë, besoj që do të kemi komunikime nga terreni dhe nga selia e Partisë Demokratike dhe nga vendet ku janë të angazhuar ende protestuesit për të marrë informacione dhe përditësimet e fundit. Por fillimisht unë po ju uroj mirëseardhje panelistëve tanë të përhershëm që nuk mungojnë asnjëherë, zoti Pret Zogaj, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zoti Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma, mirë se vini. Zoti Arion Sullo, mirë se vini. Të marrë një impresion të parë tuaj për protestën sonte, zoti Zogaj? Do të kemi mundësi ta diskutojmë gjatë, po në një panoramim të parë të asaj çfarë pat në këto minuta. Me thënë drejtën, unë e kam pa nga distanca, por ndalim nga kolegu Sullo që ka pa nga terreni, por nga distanca mund krijohet një përshtypje. Tani këto bën rutinë. Rutinë protestat, rutinë dhe komentet. Kur s'ka gjë të re në protestë, s'ka gjë të re as nga ne që i komentojmë. Kështu që në një farë mënyrë do përsërisim dhe ne vetveten e njëjta gjë, si e më pashme, si e saj para së kaluarës, si e më pashmes, një takim, një mbledhje, po theme, e Partisë Demokratike, grupë seksioneve, disa militantëve që i sjellin nga rrethet deputetët, mblidhen aty, dëgjojnë një fjalim, karikohen për të bërë një gjest, nuk di çfarë bën më tek. Pra, zogaj, për ju është një riciklim skenari, megjithatë për të rifreskuar memorjet e secilit prej nesh, unë por sjell në vëmendje materialin që ne kemi përgatitur, janë disa prej momenteve më pikante të kësaj pasdite dhe të kësaj proteste, e cila tërësisht po e rrithem edhe një herë nuk është shpërndar ende edhe në momentet që ne flasim, por ndjekim këtë përmbledhje për të parë ato që mund të quajë ndoshta esenca e protestës sotme, për të parë nëse ka diçka në ndryshim nga formulat protestuarit në të kaluarën, apo Partia Demokratike edhe këtë pasdite përsëriti vetveten. Shohim pak çaste bashkë. Revolta juaj në protestë e kaluar dha një sinjal të qartë brenda dhe jashtë vendit, se ne nuk do të tolerojmë kur grusht e shtetit për të mbrojtur vjedhjet e Edi Ramës. Shkurti është muaj kur ne zvarritet diktatorin. Shkurti është muaj kur ne dëshirojmë Shqipërinë. Nëse ne duam të çojmë në fund këtë betejë, nëse ne vërtet duam të shpëtojmë Shqipërinë, ka ardhur koha që Edi Ramen, që tentoi grusht e shtetit dhe deklaron se nuk heq dorë nga grushti i shtetit, ta shpallin arbikun jo vetëm më të pamëshirë, por dhe më të rrezikshëm për shqiptarët dhe Shqipërinë. Revolt dhe vetëm revolt për të mbrojtur familjen shqiptare, revolt paqësore, sepse ne jemi Partia Demokratike, me revolt paqësore ne shemën diktaturën hoxhiste komuniste, me revolt paqësore do shemim narkoshtetin e Ramaduros.